Me 600.000 euro, Edirama mund të kishte siguruar ujë të pishëm për 2.000 banorë duke ndërtuar një ujësjellës. Me 600.000 euro, mund të kishte rregulluar 5 kilometra rrugë dytësore ose rrugë fshati që u shërbejnë mira banorë. Por Edirama ka zgjedhur që me një dorë 600.000 euro t'ja japi firmës ku punon vajza e gruas së tij. Prandaj nuk ka para për investime, prandaj nuk ka para për ujësjellsa, për rrugë, për vende pune, për të luftuar varfërinë, sepse paratë e shqiptarëve me Edi Ramën janë të destinuara për korrupsion.